sepse është vlerësuar. Është vlerësuar investimi. Ja, kishim dhe një foto që jam ndarë zeri. Jo vetëm kjo, të lutem zgjajo. Mendoj që njerëzit nuk janë më idealistët, edhe jo gazetarët, edhe njerëzit. Sepse shumë gjatë 3 ditë Ranita, shiko çfarë ndodh. Po sepse njerëzit nuk gjejnë më shpresë këtu dhe ikin, protesta nuk është më të dalësh dhe të protestosh dhe ti ta ndjesh reaksionin asaj që ke thënë. Investigime të mira ka media sot. Absolutisht ka. Kan gazetarë të cilët janë të aftë, ndoshta edhe më të aftë se ne dikur, që ndoshta kishim një formim shumë të mirë për ta shkruar një tekst stilistik. Nuk dëgjosh. Të ndalohen të tjerë të dëgjojnë. Jo, edhe dëgjohen, por njerëzit kur dëgjojnë të vërteta që ndodhin në këtë vend, nuk luftojnë më si dikur, nuk dalin më në protestë, nuk dalin më në revolt. Njerëzit marrin dhe vendosin të ikin. Ne jemi akoma një vend që kërkohen azilant dhe pranohen azilant politik dhe ekonomik më shumë se në 97-ën.